gjatë premierës së filmit për seriot të oftuar ishe shumë personaje publik, deklaratet të cilve vëzhënë të komentojnë akoma. Si një miki protagonisës së filmit për Azemanit, për shak të bashkëpunimit të revjeqar në programin për puthen, a janë konomi e tha filet e ti rrëth projektit të ri. A ju shprej entuzias për ta par filmin e plot, ta i ku shprej se dyshi ka të reguar sekuencët të vogla gjatë kohës të gjirimeve. Sa ka që gizetarje një shëhe nga smajarjarin të të më shumë rrëth kohës ku bura nuk ishte në periodë më të mirë me Donaldin, duke në nënkuptuar këto kohën gjatë pjesëmarrjes së aktorit në Big Brother VIP dhe romancën me Beatrix Ramosain. Më 12 dhjetor u mbajt filmi e vend që mblodhi artiste e figura të rëndësishme mediatike jo vetëm. Në këtë organizim mjaft special, e gjithë vëmendja ishte për producentët dhe protagonistët kryesorë Bora Zemanin dhe Donald Veshaj. Madje aktori kishte vendosur që 12 dhjetorin ta bënte edhe më të veçantë për të dhe partnerin e tij. Pasi ai dhe moderatorja e njohur mbajtën fjalim para të gjithë pranishmëve në sallën e kinemas. Donaldi me një unas në dorë ullën e gjojnë dhe i përpozit për martes borës. E sigurisht që Zemani tha po. Bora në postimet e saj në rizja sociale në ka treguar pak unazën që Donaldi ka zjedhur për të. Ndërkohë së fundin veshë ka treguar reguar një detaj një lidhve unazën. A i ka postuar një foto në instastori ku është faqetura e borës dhe unazën që duke si i bje pak e madhe. Ja mora vetë të madhe që ta kethe kur të rritet, shkuran me humor Donaldi në postimi që ka etiketuar dhe partnerën e ti.